Rreth 39.000 qytetarë kanë aplikuar për pasaportat e Republikës të Kosovës që nga fillimi I janarit kur u hoqën vizat për udhëtimet në zonën Schengen. Për drejtorin ekzekutiv të Agjencisë për Regjistrimin Civil Blerim Camaj, ky numër qytetarësh që kanë aplikuar është mjaft I madh dhe mund të ketë vonesa për sa I përket pajisjes së tyre me pasaportë. Saktësisht I kemi 38.708 qytetarë që kanë aplikuar për pasaportat që nga 3 janari deri më dje. Kështu që po shifet që është një numër shumë I madh, kërkesat janë shumë të mëdha qytetarëve, realisht në kushtet e normale është 15 ditë afati ligjor, po në kushtet të jashtëzakonshme si shihemi tash, sigurisht që do të kalojnë edhe 30 ditëshin edhe nuk do të kemi mundësi për të pajisme pa pasaporta, se prodhimi nuk po mundet me nxënë hapin e aplikimit. Në një intervistë për agjencinë Kosova Press, Camaj u shpreh se aplikimet për pasaportat e Kosovës kanë paraqitur edhe qytetarët nga komuniteti serb. Sipas tij, numri I qytetarëve nga ky komunitet që kanë aplikuar për pasaportë në janar të këtij viti është dyfishuar në krahasim me janarin e vitit 2023.